Ndahet nga jeta në moshën 76 vjeçare, kreu i kryegjyshatës botërore të Bektashinëve, Haxhi Dede Baba Reshat Bardhi. I lindur në 4 mars të vitit 1935, simboli i fesë bektashiane në vendin tonë ka mbyllur përgjithmonë sytë rreth orës 13 të ditës së shtunë. Baba Reshat Bardhi prej kohësh ka luftuar me sëmundje kardiake dhe vitet e fundit i është nënshtruar disa ndërhyrjeve kirurgjikale. Gjatë festimeve në ditën e Sultan Nevruzit, kreu i Bektashinëve ka munguar. Së fundmi, problemet shëndetësore u kthyen në pengesë për ushtrimin e aktivitetit dhe shpeshherë është detyruar që ta lërë kryegjyshatën për një kohë të caktuar. Në vitin 2000, kreu i kryegjyshatës ka bërë një ndërhyrje kirurgjikale në zemër, e cila do të pasojë nga një ndërhyrje tjetër në vitin 2004 në Amerikë. Haxhi Dede Baba Reshat Bardhi lindi në fshatin Lusëm të Kukësit. Në vitin 1954 u dorëzua dervish te kryegjyshi botëror i asaj kohe, Dede Ahmet Ahmataj. Më 1991 bën pelegrinazhin tradicional islamik në qytetin e shenjtë të Mekës dhe fiton titullin Haxhi. Po në atë vit, me ndihmën dhe bashkëpunimin e Nën Terezës, rihap kryegjyshatën botërore bektashiane. Më 20 korrik 1993 organizon dhe drejton Kongresin e 6 bektashian, ku shpallet kryegjysh botëror i bektashinëve. 7 vjet më vonë, në shtator të vitit 2000, organizon Kongresin e 7 të bektashizmit dhe në shtator 2005 Kongresin e 8 bektashian. Ka marrë pjesë aktive në konferenca dhe takime ndërkombëtare kushtuar problemeve të mpreta të kohës, si në Gjermani, Itali, Iran, Turqi, Azerbajxhan, Maqedoni, Kosovë e të tjerë. Ai është nderuar me titullin Pishtari i Demokracisë, si dhe është vlerësuar edhe nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës George Bush, në lidhje me qëndrimin e prerë kundër aktit barbar të 11 shtatorit 2000. Gjithashtu është nderuar edhe nga Papa Gjon Pali II gjatë konferencës botërore për një dialog ndërkombëtar për të mirën e paqes. Në këto vite është nderuar në vendin tonë me tituj të ndryshëm si qytetar nderi i qarkut të Beratit, Kukësit, të Krujës, të Bulqizës, të Martaneshit dhe në mars të vitit 2005 me rastin e 70 vjetorit të ditëlindjes, nga presidenti i Republikës ka marrë urdhrin Naim Frashëri i Art.